Kida nuk merr pjesë në dasmën e Xhensilës, arsyeja e çuditshme. Kida dhe Xhensila ishin dyshja që sollën këngën e tyre të përbashkët, e cila u pëlqye shumë nga publiku. Në videoklip u duken si binjake. Raportet e tyre të mira reflektuan edhe në këtë video. Por në ditën më të rëndësishme të jetës për Xhensilën, mikesha e saj nuk mori pjesë. Siç duket, kolegja më e mirë e Xhensilës është duke shijuar pushimet në vende mahnitse. A do t'i falet kjo munges Kidës nga Xhensila?